Iartă. Same 9. Știi că ai avut un forat, mie, 2 minute, 3 minute. Pune tot, frat! Calza drept cu ăștia, hai să... Să iau hongle plâmb ta ceva, doamne. Taști calza cu ăla, vaiza. Ce-a doar? Cu? Vaiza e ca ciu dog, e nierian, dors. Dors? Po. Aș îndurs. Eu s-aș dvaiza îndurs. Eu ca ciu nierian. În Istanbul. Te cu Istanbul? Istanbul te topali. Cu șa topali? Topali ești. Njeri i komandantit tën. Po. Maj me eftyrën tem. Maj maj. Ti njëka njëka mi vëra tëmbe. Hesta shtu. Kolegë dashër, mirë se keni ardhur. Ju kam thënë për një rast shumë të rëndësishëm. Vajza prokurorit është këtë në punët. Unë edhe Roku kemi marrë një vendim që të shkojmë deri në fund për gjetjen e vajzës. Që kemi informata që vajzën e kanë dërguar në Shqipëri. Më saktësisht më duket që në Durrës. Dhe nga Durrësi e kam planin për me qu për Stambot. Informatave që e kem, dhe më thonë e kam për në dërgu të Topalli, shoki i ngusht, bashkëpunëtori i ngusht, i polici tonë, Ramizit, komandantit policis. Të keni kujdes nga komandantit policis, Ramizit, dhe nga dy togerët që bashkëpunojnë me Ramizin, Togerë? Unë jam për gjithë shka. Ede? Togerë? Paj, që ka dhona i moqmi? E boj me lëkëta? Mirë. Këtë punë, unë e vebo odhë dikush tjetër. Nuk e bën mirë që shëbojmë na. E bojna mirë, e bojna aqë, dhe në pagurët. Ha? Sigurisht. Përgjër? Qysh be sigurisht? Shumë bilet u mërë zemët. Pare, pare. E krymë, komandant. Kjo bëhet për pare. Duhet me i rafu kërë Allah, ku të shkelëm në herën për që. Dohet me i rash, kellu më bërsh, me kërnohet që shto, ne? Edhe nuk jetohet prej rrogës të policit, ma. Unë jam për, këti se besohet shumë. Unë juve ju dëshërën një punë të mbarë, një kësisht ju uroj edhe selës një punë të marë në Amerikë, Komandant, po bëna i varë, këse... E di, e di. Sade, me fakt.
Prej. Komandant. A dhe shime. Po t'varë. Po t'varë. Sedio. Po i ka? I ka lo. Rruje vetëm ta. Kujdes. Kryt. Dhe ati, ne më rëvullë të rast. Sepse e ma tjetë jetë në marrëvesh. Larën dhe hajrit. Shion. Recep, vajzën ka mundësi me gjithë. Qysh? Ju duhet me bashkëpunu me ne. Në qëfar mënyre me bashkëpunu? Recep, ti pak ndoshta me njeftë mu. Po si, more bas. E di se na këndi mu edhe në zgjedhje. Ajo pak punë është... Me rëndësi është me gjithë vajzën. Si bas? Si me gjithë? Recep, sa mund ishme pagu ti me ta gjithë vajzën? Nuk ka problem për pare. Unë dhe të përpichem, për në qoftë që e gjej vajzën, të kushton 1 milion euro. Shumë janë 1 milion euro, më rëbës. Unë nuk fitoj asë gjën këtu. Dakord, vetëm se kryme punën e vajzës. Mirë.